Mi referuar gjithmonë mediave italiane, sepse ato shqiptare nuk kanë mundur të zbulojnë diçka më shumë, qoftë edhe nga nga kryeministria, pra sikurse ti edhe the e Brieta, janë të dhëna konfidenciale, është ruajtur privatësia, janë ruajtur këto ditë pushimi për zonjën Meloni. Por referuar mediave italiane, ka diçka më shumë lidhur me ditët e qëndrimit të Gjorgja Melonit apo dhe diçka për te kësaj vizite jo zyrtare, për te le themi pushimeve të saj në Shqipëri? Në fakt ajo të paktën mediat italiane ditën e dieshme mbasi në fakt janë shprehur pra për vizitën e kryeministres në vendin tonë, sipas tyre kryeministria do të largojë ditën e sotme, pra do të ishte vetëm një vizitë një ditore, nuk ka pasur në fakt informacione të tjera as nga mediat italiane për sa i përket vizitës së kryeministres në qytetin e Vlorës. Patjetër ajo që është e dukshme dhe që është patjetër pozitive paktën për Vlorën, por edhe për Shqipërinë, është një kryeministre e një vendi fqinjë si Italia, në një vendi të zhvilluar të turizmit, vendos pikërisht të pushoj edhe pse disa ditë në Vlorë, edhe pse mbas vizitës së saj, le të themi jo zyrtare, patjetër ka një vizitë zyrtare, pra një takim me kryeministrin e vendit, kjo edhe për shkak të prezencës madhe të huajve të italianëve, në fakt në qytetin e Vlorës, por edhe në të gjithë vendin, i bujës së madhe që është bërë turizmit në vendin, në vendin fqinjë, pra turizmit të Shqipërisë dhe absolutisht lidhjes me qytetin e Vlorës, ku ashtu siç kemi thënë dhe kemi pasqyruar, në fakt italianët jo vetëm janë turistët që mbajnë vendin e parë të vizitorëve të huaj në Vlorë, por janë tashmë edhe bashkëqytetarë të Vlorës, shumë prej tyre kanë vendosur të jetojnë pra dhe pse jo dhe të punojnë shumë prej tyre në qytetin e Vlorës, të blejnë apartamente, të përdorin ato për turizëm, pra le të themi që janë një komunitet tashmë që i bashkëton me qytetarët e Vlorës. Dhe pikërisht në këtë këndvështrim, vizita, edhe pse jo zyrtare, e kryeministres Italisë pra në Vlorë, pra në Shqipëri, është patjetër një lajm shumë i mirë edhe për gjithë ata të cilët ende nuk e kanë vizituar Shqipërinë. Udhtimi i saj me një tragedi të linjës ka qenë patjetër një lajm shumë i mirë për gjithë ata të cilët zgjedhin të vizitojnë Shqipërinë apo Vlorën nëpërmjet portit të Vlorës dhe nëpërmjet mjeteve detare, pra si tragjetet të cilët bëjnë udhtojnë pra Vlorë Brindizi dhe Brindizi Vlorë. Pra edhe mbas vizitës jo zyrtare, patjetër që ka një duam të supozojmë dhe të shpresojmë dhe duke e njohur par politikën, patjetër që ka edhe një takim zyrtar mes dy homologëve, të cilët si duket nuk. Ne shpresojmë që do të zbardhë dhe të gjatë këtë takim. Po, që përveç pushimeve gjatë ditëve në vazhdim, le të zbardhë dhe le të themi dhe tematika e diskutimeve që janë zhvilluar mes kryeministrit Rama dhe Gjorgja Melonit. Mirë. Mirë, e Brieta, falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtpërdrejtë nga Vlora lidhur me vizitën e Gjorgja Melonit.